Për shëndetje, jemi së bashku, ky është edicion informativ a i orës 19 në Report Televizion, së pare ju njohë me zhvillimet më të rëndësishme dhe i në këto momente. Ndjekim titujt kryesor. Nga plani për atentate nda njëri tjetrit në Redin Dumani dhe Rion Alibej janë kthyer në miq që jepnin porosi për kryen e vrasjeve në Elbasan. Sipas dosjes së SPAK të siguruar nga Report Televizion, me urdhër të Rion Alibejit u ekzekutuan Emiliano Ramazani dhe Regis Runaj, ndërsa organizatori i vrasjes ishte Nureddin Duman. Prokuroria e posaçme po kalon në skaner personat me cilët Alma K mund të kishte biseduar para dhe pas regjistrimit të videos në zyrën e ish kryebashkiakut të Kuksit Safet Gjici. Me këto veprime, hetuesit po kërkojnë të arrijnë në gjurmët e personave të mundshëm që mund të kenë porositur regjistrimin. 7.000 lëndruese janë bllokuar në Sarandë dhe Durrës pasi lëviznin jashtë zonave të përcaktuara dhe pa dokumentet e nevojshme në bord. Përveç kësaj mase, pronarët e tyre kanë marrë edhe një gjop që varion nga 10.000 deri në 110.000 lekë. Mariola Myrtollari, e cila u plagos me thikë më 4 qershor nga bashkëshorti i saj Aleko Myrtollari, ka ndruar jetë këtë mëngjes. Nëna e tre fëmijëve që dhunohej nga bashkëshorti nuk mundi të fitonte dot betejën me vdekje. Bredha të ruse plagosën gra dhe fëmijë në një pallat të banuar në Kherson, ndërsa rasti po dokumentohet nga Ukraina si një shkelje e ligjit të luftës. Ndërkohë, në ditën e marrjes së presidencës së Bashkimit Evropian, Ukrainën e vizitoi kryeministri në detyrë i Spanjës. Për presidentin Zelenski, kjo vizitë është simbolike dhe e rëndësishme. Në 110 vjetorin e lindjes së gazetarit të viteve 30, Xhemal Farka, është faqur dokumentari premier mbi jetën e tij, një realizim i emisionit Dosja K në Report Televizion. Dokumentari jetë dritë mbi momentet kryesore të jetës së Xhemal Farkës, që pati fat tragjik pasi regjimi komunist e ekzekutoi në 1948 si agent dhe i zhduku trupi.